Ja ta përfshim edhe njerëzore. Të ka ndodhur që një klient i caktuar të jetë ndrojtur vetëm nga fakti që ti je popullore, je personazh publik. Pra, dikush që ka patur vështirësi të porosiste ty, pra të prish në thonjzat e biznesin për hir të bukurisë, të dukjes, të prezencës në ekran. Çdo orë, çdo ditë. Çdo orë, çdo ditë, që çdo moment. Çdo moment. Si e ndjen? Si, domethënë na e përshkruaj pak. Jam duke shqetësuar. Jam mësuar. Jo, na e përshkruaj pak që ta kuptojmë më konkrete duhet. Konkretisht, klientët që janë që vinë për herë të parë, që marrin telefon për herë të parë apo kontaktojnë me mua në atelier për herë të parë, pjesa më e madhe shumë, gati 100% kanë këtë intimidon. Këtë tërheqje, s'mund të them frikë në thojzat, ta themi. Që ti je person publik dhe për ne është shumë e rëndësishme sepse jemi këtu dhe na duket një gjë shumë e madhe që po bëjmë një veshje, që po flasim me ty, nuk më besohet që po flas me ty, më duket e pabesueshme që jam këtu. Po, deri këtu jemi okay, dhe u ndodh shumë personazheve publik. Më pas, jo klientët. Jo klientët, flasim për njerëz të cilët i njeh për herë të parë, jo klient. Arrin që të krijosh me ata një marrëdhënie më të thellë, në çkuptim më të thellë. Atëre. Jo marrëdhënie të ngushtë, më të thellë, të bisedoni le të themi për libra, për gjëra më të rëndësishme, se jo thjesht për libra, se duket kështu, e klishe kjo e librave. E kuptoj se ku është, sepse duke qenë që e kam të përditshme dhe duke qenë që kjo lloj teme hyn pak te pjesa e personazheve publik, hyn tek ju, hyn tek unë, do dal vetëm një fragment jashtë. Duke thënë edhe vetë Big Brotherin, nuk e dinë më bani mënd të ca momentet X të personajeve publik që thone, unë nuk jam kjo, sepse unë nuk jam kjo. Dhe me thënë, varet qëfar transmitojnë, qëfar imazhi japim dhe qëfar jemi realisht. Dhe unë jam në përgjithësik të personin pak të ftohtë, jo të ftohtë, po të distancuar, të tërhequr nga, dhe me thënë, nuk jam. Unë jam tip që duke si kusë nuk je sociale. Jo, jam sociale shumë, nuk e thojnë në këtë sens, nuk e thojnë në këtë sens që nuk janë sociale, por je më e tërhequr, do me dhe në para blend dhe më pas flas. Këtë imazh jap. Dhe zakonisht njerëzi që më takojnë në rrugë, që më apo vinë atelje, kanë gjithmonë këtë efektin. Ka një lloj ndrojtje, ka një lloj ndrojtje, okay. Unë duke ditur që jo, unë nuk e vuaj këtë gjë, sepse unë nuk kam lidhje me këtë pjesë, por mundohem të bëj komod njerëzit që janë, duke i thënë që unë jam një soi. Pra lidhemi me atë që tha Pamela, lidhet shumë me personalitetin e njeriut. Patjetër, pa diskutim. Shiko, këtë gjë i jepet çdo kujt në jetë. Secili nga ne vendos se çfarë do të jetë, si do të sillet dhe çfarë do të bëjë me jetën. Si do ta menaxhojë? Do tërhiqet, të ketë problemet që ka pas me limëro, apo të heci dhe të zjedi djel njëtën e vetë. Kjo gjë më falë, kërë këndjes. Kështu që unë mundohem, duke që jam e qetë, e rahat në çdo gjë në jetën time, mundohem të japë të lloj komoditeti njerëzve, që në basë 10 minutave bised, ato ndryshojnë mendim dhe të ndjenë më rahat. Që të ndryshe, që e shumë e dashur. Për të ndimuar,